Foi mínimo um, segundo um mês. Para oferecer? Para oferecer 30. 30 de bicicleta ano dito? Pô. Ok. Com posto de anipuntor. Uhum. É. Capos fundo mjaft. Para puxar. Po sa ka qenë sfiduse dhe e vështirë për ty, Zoti Sada? Po, si më thonë, kur ta mësën njëri zanatin, edhe kur ta punën me vullnet, edhe ka më lehtë. Mm-hmm. Une e kum poshë, edhe kum punu me mësjef me vullnet këtë profesion, edhe sëtë e punën. E sëtë, në qëfar moshë e je që e punën me kash vullnet këtë poshë? Sëtë i kom, qëtash i kom, jo, 74 vjetë. 74 vjetë? Po. Edhe prapë nuk pëndalësht edhe pëpunajtë? Jo, jo. Në ndrej kemë bjullë në dyqanin, një dy orë, pushoj, edhe delë prapë. Dhe i ka orë 7-8, dyqanin është i imi. Kur dënë e hapë, kur dënë e gjullë? Po, qëra. Po, apo më tregën pak a shumë për zejen e biciklistit. Sa po ka të interesum prej të rive edhe prej të rejave, ndështa me ushtru prapë këtë profesion, apo ka mungesë dhe ka zbeje të këti profesion? Shumë pak ko fokusë për me mësu profesionin zanatin. Edhe ka shumë vjetë që nuk ka arë dikush me kërku me punu, ose një prendë me mërpun djarë, një ose më orë vetë dikush, interesimi shumë i vogër është, pra mëndimi jam është që kjo profesion nuk nëllet, jo të na, po në kretë botën ka bicikleta. Si kështë të një varfën, si kështë pasën, mundet me gjithë punë, më pagu mirë për shama në përndim, në qofë se njëfë këtë profesion. Po tja, ke pas kërkesa për me dalë në përndim edhe me punu? Kam qenë para një mujtë, por nuk kom mundësi të është me ndarë se moshën nuk... A të të ty të kam bo ofertë në moshën 73 veçare për me shku me punu atje, a? Kom pasë, jo, e kom një tafëm atje, një vajqë. Mirë po, nuk e më interesu për atë punë se nuk... Unë e tash, për të më shumë në jetë atje vete me fillu në profesion me gjithë që atje ka punë edhe paguat mirë. Në zënë atë ja përgojtë një. Ma herët, kur ke qenë ndështa në mosh ma tre, e ke mendu si opcion për me dojnë jashtë dhe me punu, ke pas në një ofertë? Nuk kom mendu se ka pas pun mjaftë. Ka pas pun mjaftë? Ka pas pun mjaftë. Po ofertë a ke pas kur ke qenë i ri? Nuk kom pas ofertë, po dhe s'kam qenë interesum për me dojnë jashtë. S'ke qenë, a? Ja, nuk kem qenë interesum. Okay. Ka pas mjaftë, po.